Unë quhem Besar Qerimi, jam 18 vjeç, jam nga Gjiloni, edhe studioj në gjimnazin e shkencave të natyrës në Gjilan. Unë edhe Voice kam ardhur që ta vlerësoj talentin tim nga një juri profesionale. Unë kam marrë pjesë në përorganizime të ndryshme dhe kompeticione të ndryshme në Kosovë rreth muzikës, mirë po veçoj këtë të fundit, e cila është Frankofonia, në të cilin e kam zënë vendin e parë në nivel shtetin në Prishtinë. Emocionet që do të përjetoj gjatë kalimit në skenë sigurisht do të jenë shumë të forta, mirë po mendoj se do t'i menaxhoj mjaft mirë edhe do të kem sukses. Më ka ndodhë shumë shpesh në skenë kur kam dalur që më kanë dridhë dutë edhe mikrofoni, mirë po kësa here shpesoj që nuk do të ndodhë kjo edhe do t'a menaxhoj emocionet mjaft mirë. As long as you love me, even though your heart is frowning, but hey now, you know, girl, we both know it's a cruel world, but I will take my chance, yeah. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, I'll be a gold. As long as you la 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 la. As long as you la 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 la. As long as you la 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 la. Përshëndetje, dashur, si quesh? Përshëndetje, Besar Pëqerimi. Besar, Besar, ca vjetë që je? 18 vjetë. 18. Më pëlqeve shumë, më pëlqen karakteri ytë, ke një interpretim vokal shumë individual, dhe më pëlqeu edhe momenti kur impostoj e zërin të vinte shumë organike, e sot e shumë bukur këtë material. Jam e lumtur që jenë skuadrën time. Faleminderit. Faleminderit shumë, unë zakonisht. Faleminderit kolegë. Mirë se vjen. Shumë vibraton e bukur, shumë i ndjeshëm në interpretim se po të flas shumë. Shumë i saktë, melodikisht, ritmikisht, emocionalisht, gjithçka në kontroll. Shumë korrekt. 18 vjeç i mbesh kujt. 18 vjeç, bravo. Ju zofsh. Faleminderit, faleminderit ju. Si jeni ai mi? Ja. Faleminderit. Habitem, realisht habitem, si ka mundësi që habitem.